Në Shqipëri janë 70.000 fëmijë me aftësi të kufizuara dhe 92% e tyre nuk kanë mundësi të marrin shërbimet e integruara. Drejtori i World Vision Tony Gogu prezantoi raportin mbi situatën e personave me aftësi ndryshe, teksa shtoi domosdoshmërinë për ndërgjegjësimin e të gjithë prindërve. Sfidën e kemi me prindrit të cilët nuk duan që fëmijët e tyre të kenë në klasë një fëmijë me aftësi të kufizuar, sepse mbeten mbrapa fëmijët e tyre, apo nuk do duan që të luajnë me një fëmijë me aftësi të kufizuar, sepse ai ndërsa do t'i përqafoj, duket sikur i qëllon, e kështu me radhë. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i tha se në kuadër të integrimit të personave me aftësi të kufizuar në shoqëri, bashkia ka marrë një sër masash, sidomos për sa i përket infrastrukturës. 26 rrugë Tiranës ne kemi dedikuar vend për personat me aftësi të kufizuar. Po bëjmë progres. Nga 26 rrugë do të shkojmë në 400 rrugë. Ne për herë të parë kemi filluar aplikimin e rampave në trotuaret ekzistuese. Dhe ky është tashmë një standard, të paktën tani për gjithë rrugët e reja që bëhen nga tani edhe tutje në Tiranë. Profesorët e specializuar europian të pranishëm në konferencë kanë theksuar se edukimi dhe profilizimi i personave me aftësi të veçanta janë thelbësore për integrimin e plotë të tyre në shoqëri.